Fehmija, edhe ai ish kon diqysh si i veçantë. Kogja din kështu, qysh me thonë i përngjo Adem Jasharit Fehmija ish kon se ka folke, ka bajke llaf, u doke njeri natyral, njeri i vujtun. Ku guxonte me ardhë shkavi këtu e poshtë që mera, a din, u vërsël, a din kështu. Nashta unë gjallë jam, po kogja do serb gjallë s'i kena lo. E tash s'jam fajtor unë pse nashta serb s'i kom lo gjallë e vetë jam gjallë. Mu më ka ra me Fehmin ato nja 3 javë ditë. Fehmija, edhe ai ish kon diqysh si i veçantë. Kogja din kështu, qysh me thonë i përngjo Adem Jasharit Fehmija ish kon se ka folke, ka bajke llaf, u doke njeri natyral, njeri i vujtun, njeri shumë i, domethonë, ndaj serbëve, domethonë i, Po i mllefosën e ka folke veni hije i kesh. Bile nuk e harroj kurrë, unë isha djalë i ri, isha, e më bajke bace fe, thojke Rezoll, hajde ulu qëtu ngat. Po vike keq, po të kallzoj drejt, se kish njerëz ndoshta më më shumë se unë. Thojsha, po më vjen keq be bace fe, thojsha, din po dal që t'jem apusht. Unë gjithë po të tham se në bazë fshatit po të respektoj, po edhe ka herë dhe ai përvoja në këtë, domethonë, e kanë njoft njerëzit edhe Edhe s'di, sikur ish kon, sikur me kon njeri gjeni, legjend. I njofke njerëzit, krejt. Me secilin, vëllaj sytë t'ja lëshojke dike se përvojë kish pas edhe në tjera lufta, sene, po djali hakikat kish pas, e kish pas me zemër. Edhe qashtu që e ka pas me zemër, qashtu edhe ra dëshmor. Ne jena kon n'Tërdec në rojë me Fehmin, kurrë s'e harrojmë Bekimin e me këta edhe me Murrizin, bile edhe baba i Murrizit kur ardh aty, e me krejt me këta na ka ra aty. E ka bajt shumë llafe, bile kur njëherë ke pa cefe pak flejt kurrë s'e harroj, se u la shumë burrë, ka dy të ditë të nejt nëpër rojë nëpër sene, u ardhë një jo bris kur nuk e harroj, e thirrë, tha bace Fe, mul se jena në shkjet nga rapule. Do këtë për shave që fshiti sytë. Tha, ku a mujsh me bre shkavi me, do, me, me tharë këtu nga rapule. Deli, do që atje, do që atje, po ku guxon thot me ardhë shkavi këtu e poshtë që mera, a din, u vërsël, a din kështu. E, ai ka qenë njeri i lindun, sikur Adem Jashari, sikur Luan Haradinaj, si Zahir Pajaziti, Shkelzeni, domethonë njerëz të kombit, Rasimi e këta. Ramjen e Fehmi Lladrovcit, lajme kur e kom marrë, a besë dhimbjen e kom pas, vëllaj, sikur me kon jo i familjes. Na krejt që jena kon njerëz të luftës, a besë çdo vrasje që ndodhke, ose që bike dëshmor në shok, na gjithmonë e përjetojshim sikur me kon familjes. Se ja di shumë kontributin, ja di shumë qëllimin, ja di shumë për çka e ka dhon jetën, domethonë për liri, me na ardh liria. E normal që ato e ki, tash qyre shoki i luftës është sikur vllon që të ka bo nona. Besa, nëse mund me ra me shok luftës dëshmor, ka për nashta është më, më i afër se vllavi. Këtu duhet mi ditë se fjala dëshmor është shumë e madhe. Gjithkush nuk e ka fatin me ra dëshmor. Veç Zoti që e ka shkru, domethonë, për me vdek për këtë vend. Po edhe ata që janë gjallë, që për shembull unë nis në prej parimeve të mia, nashta unë gjallë jam, po kogja do serb gjallë s'i kena lo. E tash s'jam fajtor unë pse nashta serb s'i kom lo gjallë e vetë jam gjallë. Domethonë, qëllimi është me kontribu. Po trimat i nxan edhe me vdek se, domethonë, vjen momenti që ashtu që do të me dhon jetën e mos me shupe. Tani pe obris, erdhën vllaznia me morë, nuk më çoj batefe. Erdh gjenerali Lac Dërguti me Ahmet Zabelin, apet nuk nuk më lëshoi. Tretën herë ku janë ardhë vllaznia që atëherë me menzi, më lëshoi më dajke diqysh veç ashtu. Edhe bile ku përshëndetëm në udë, më kape për qafë më shtrëngoi, tha Ramë, tha 25 metra, 30 metra, mos mi lëshe, tha shkijet. Më shtrëngoi fort. Edhe pasha të lumin Allah që shumë ka thonë që ashtu na erdh puna në vimet Rezallës, 25 metra, 30 metra. Ja ku më fut Tenkës kurrë s'e harroj në kupull ja ku qysh më tha baci Fejq ashtu. Sikur me kon qysh me thon njeri mrrin. Qysh më tha Rambo, po përshëndetëm për luftë me shkije tha mos mi lshe 30 metra, 25 metra mos mi lshe tha. Se ai domethonë, a pishe domethonë ai e ka pas qëllimin që me luftue, me përballue, me kon nevoja me dho edhe jetën edhe Serbisë mos mi u dorëzu po. Me rezistu.